Partia Liri si forcë e vendosur, opozitare, ka patur dhe do të ketë një raport shumë lojal dhe parimor me çdo faktor tjetër të sinqert, opozitar, por edhe që vë interesin kombëtar dhe publik mbi çdo interes tjetër parcial. Ky është një raport që udhëhiqet vetëm nga interesi madhor i vendit dhe i përballjes me këtë regjim mafios në mënyrë që të shpëtojmë demokracinë dhe vendin nga rënimi ekonomik dhe shoqëror dhe padyshim nga shpopullimi tragjik që e ndjen pothuajse çdo familje. Ne kemi sakrifikuar shpeshherë për të mbrojtur opozitarizmin e vërtet dhe pluralizmin nga fake opozita, si bisht dhe zgjatim i Edi Ramës, e cila i ka sjell dëme madhore mbrojtjes së interesit qytetar dhe të interesit publik, duke minuar sistemin e kontrollit dhe të balancës midis pushteteve. Ky raport i Partisë Liris me opozitarizmin e vërtet do të jetë konsistent dhe do t'i prim qëndrimeve vendosura, parimore dhe të sinqerta opozitare si rruga e vetme për të shpëtuar vendin nga duart e mafjes. Sot, pushteti i Ramës dhe Rilindjes është vetë mafja që ka kapur shtetin gati në çdo qeliz të tij. Aferat mafioze s'kan të mbaruar dhe korrupsioni ka pushtuar gati edhe zyrën më të fundit. Këto afera nuk kanë kursyer as shëndetin e qytetarve, të cilët kanë mbetur edhe pa shërbim mjekësor të domosdoshëm në kushtet më akute, për shkak të fryrjes së faturave të koncesioneve që grabisin dhjetra e qindra milion euro. Dhe kjo është fytyra e vërtet sociale e regjimit që vjedh pa mëshirë taksat e djersës dhe të mundit të qytetarve shqiptar. Pushteti lokal, gjithashtu, siç e shohim, është kthyer në një zgjatim të shëmtuar të korrupsionit. Mara Mendës, Rilindës dhe bashkitë vetëm paguajnë mijëra e dhjeta mijëra patronazhist dhe nuk i ofrojnë shërbimet e domosdoshme qytetarve. Këshilltarët tanë, fatmirësisht, po japin zë shqetësimeve jashtëzakonisht shumëta të qytetarve dhe po denoncojnë aferat e panumërta, korruptive dhe abuzimin me pushtetin të kryetarëve të bashkive bunker. Kam vlerësimin më të mirë për grupin ton të këshilltarve në bashkin e Tiranës dhe o vetëm, të cilët kanë arritur të bëhen një zë shumë i rëndësishëm në mbrojtje të interesit qytetar dhe në mënyrë krijuese jam i sigurt që do ta thyen akoma të tej censurën që përpiqet të imponoj frika e një pushteti të korruptuar deri në palc, i cili guxon dhe heq miliona euro të dedikuara dhe të miratuara në buxhetin e bashkisë Tiranës për arsimin, për t'i kaluar tek inceneratori që nuk ekziston dhe që është edhe nën sekuestro. Dhe i përshëndes këshilltarët tanë, po edhe të gjithë opozitës reale, që nuk ranë në batakun e provokimeve vulgare, të ati që tashmë vërtet mund të hedhë firmë, po duhet nxjerrë dhe fytyrën në këto firma që hedhë, për shkak të prezencës së opozitës në këshillin bashkiak, sepse këto përgjegjësi janë përgjegjësi nga të cilat askush nuk shpëton dot. Dhe kërkoj edhe nga këshilltarët kudo në të gjithë vendin të njëjtin përkushtim, të njëjtin angazhim, të njëjtin model si të grupit të këshilltarëve tan në bashkinë e Tiranës, ta realizojnë në çdo bashki dhe në çdo këshill bashkiak, në mënyrë që askush të mos vjedh i qetë si që ka ndodhur deri
përpara zgjedhjeve të fundit vendore. Dhe unë besoj shumë në angazhimin e përfaqësuesve tan, e sidomos të trimve edhe të trejave tona, që do të jenë një zë edhe më fuqishëm për të kthyer shpresën të rinve në përfaqësimin e tyre, por dhe mbrojtjen e interesit të publik. Njëkohësisht, ju e dini shumë mirë se kohët e fundit pam një operacion për disa orë të tëra me titra pa fund për rreth 300 të arrestuar për shkak të angazhimit të përfshirjes së tyre në trafikimin, në shpërndarjen e drogës. Dhe natyrisht që ishte një lajm, le të themi, pozitiv, pavarësisht nga dyshimi dhe skepticizmi i kujdo, për arsye se gjithë e dim që në 10 vite kjo majorancë ka bërë gjithçka për ta kthyer Shqipërinë në një mundësi të shkëlqyer në një bazë logjistike për trafikun ndërkombëtar të drogës midis kontinenteve të ndryshme në kontinentin ton dhe për cilin ekzistojnë rekordet më të zeza në të gjitha raportet të ndërkombëtare. Por ajo që ishte interesante dhe që besoj tani e kanë të gjithë qartë është pikërisht fakti i funksionimit jo vetëm të një drejtësie me regji, por edhe të një qeverisje me regji, ishte një përpjekje e madhe propagandistike për të shmangur një lajm shumë të rëndësishëm i cili pushtoi gazetat dhe mediat më të mëdha spanjolle dhe europiane që nga El País e të tjera. Arrestimi nga autoritetet spanjolle të një shtetasi shqiptar, ish këshilltar i ministres, ish ministres së mbrojtjes dhe ish partner i vllajt të kryeministrit për një aferë skandaloze të përmasave 2.4 miliard euro, ku epicendra, si pas El País, e këti aktiviteti ishte Shqipëria dhe roli kyç që kështë patur ky individ i lidhur ka shumë në nivellet më të larta të pushtetit të aktual. Atë që s'mund të bënte dhe s'mund të bëj drejtësia dhe shteti i kapur nga Edi Rama, sigurisht që e bën autoritetet spanjole, sepse atje ka jo vetëm drejtësi të pavarur, por sigurisht atje ka vullnet për të luftuar krimin organizuar dhe kjo nuk tregon gjë tjetër, vese edhe një herë tjetër kush është i lidhur në nivellet më të larta me kryeministrin aktual, me qeveritarët aktual, gëzon heshtjen apo anashkalimin e drejtisë dhe të institucioneve të shtetit të së drejtës dhe pa diskutim të vetë qeverisë dhe të kryeministrit. Ndërsa qytetarët të cilët mund mos kenë paguar drita sepse nuk kanë mundësi ekonomike për shkak të pagave apo të pensioneve ekstremisht të ulta, sigurisht që do shkohen me një zell të jashtëzakonshëm. Ashtu si kurse edhe ata 70 ca vjeçarët që u akuzuan dhe u ndaluan edhe si shpëndarës për një arsye pa dyshim, jo vetëm që tregon inkriminimin e gjërë shoqëror që ka shkaktur rilindja për mes nëzitjes së drogës, për mes nëzitjes së kanabisit, për mes nëzitjes së gjithë tyre fenomeneve, por edhe detyrimin e shumë minorenve, të shumë të moshuarve të hynë në aktivitete kriminale për të mbjetuar në një rrugë të palishme dhe të palejushme. Edhe një herë tjetër, dua të theksoj rëndësinë e angazhimit tonë në parlament, meqense jemi edhe në kushtet e startimit të këtij sesioni, pasi dihet se rilindja ka bërë dhe do të bëjë çdo gjë
për të zgjuar rolin e pazënësueshëm të parlamentit si garant i kontrolit të qeverisjes që duhet ishte, i mbështetjes për institucionet e pavarura, pasi dihet që ky parlament është kapur penga relindja, e cila jo vetëm synon të zgjuar me çdo kusht llogaridhënien, e cila tregon se sa thellë është inkriminuar dhe kompromentuar kjo qeverisje, por ka shkuar deri aty sa ka bllokuar edhe pothuajse çdo komision hetimor të iniciuar nga opozita reale, dhe kjo tashmë është konstatuar edhe në rezolutën e fundit të Parlamentit Evropian për gjendjen e miruar të funksionimit të kuvendit të Shqipërisë. Po kështu, në këtë mënyrë janë bllokuar në mënyrën më arbitrare dhe projektligjet e propozuara prej gati një viti nga Partia e Lirisë dhe që lidhen drejt për drejt me interesat e qytetarëve. Si projektligji për uljen e çmimit naftës, projektligji për indeksimin e pagave të administratës, një projektligj që synon rritjen e pagave çdo vit në përputhje me rritjen ekonomike që të përfitojnë të gjithë qytetarët nga rritja ekonomike, vetëm disa, dhe njëkohësisht edhe me inflacionin, projektligji për ndryshimin e kodit penal për tubimet, që është prap një projektligj që është në interesin e qytetarëve dhe drejtës së tyre për të protestuar që të jetë e garantuar dhe e pa intimidueshme, projektligji për përfshirjen e partive parlamentare në Këshillin e Integrimit Evropian, që synon të jap fund diskriminimit dhe përjashtimit vetëm Partisë së Lirisë si një nga forcat më koherente dhe më të përkushtuara për integrimin evropian të vendit, por edhe çdo faktori tjetër që meriton përfaqësimin dhe dëshiron të japi kontributin e tij, ashtu sikurse dim që u rrëzuan dy projektligjet e propozuara prej nesh për energjinë rinovueshme, të cilat synonin të lehtësonin të gjitha praktikat për të nxitur vetë prodhimin e energjisë elektrike nga qytetarët apo nga konsumatorët në mënyrë që t'i jepësh fund edhe korrupsionit në këtë drejtim, edhe të lehtësohet çështja e energjisë. Ndaj unë besoj se deputetët tan në bashkëpunime edhe me gjithë deputetët e tjerë opozitar do të bëjmë përpjekje më të mira për të ndërmarr edhe nisma të tjera edhe me mbështetjen e të gjithë ne së bashku, dhe njëkohësisht për të dëgjuar sa më shumë zëri e opozitës në këtë kuvend, i cili dihet që është një kuvend i legjitim. Dhe ndërsa në vendet e rajonit dhe në Europë niveli i inflacionit po stabilizohet, e dim që në Shqipëri ndodhet e kundërta, kriza e çmimeve vjen të thellohet edhe më shumë, njësoj si në fillimet e luftës në Ukrainë. Dhe rritja e këtyre çmimeve të çdo produkti dhe shërbimi po e bën jetesën e qytetarëve tan edhe më të papërballueshme. Ushqimet dhe produktet bujqësore dhe blegtorale kanë mësuar një rritje gati dy fish, duke cënuar shumë rënd buxhetin e familjeve shqiptare. Ndërsa kriza e naftës është rikthyer në vend duke ofruar çmimit të 200 lekëve deri në 220 lekë për litër, duke qenë shumë shtrëngse në Gjermani dhe vende tjera të zhvilluara të Evropës, edhe e pakrahasueshme me vendet e rajonit, sidomos me fqinjën tan, Kosovën apo Maqedoninë, që e di kushdo. Qeveria refuzon me kokëforësi lehtësimin nga barra fiskale, propozim që Partia e Lirisë e ka bërë prej gati një viti në parlament. Dhe rikthimi i krizës së çmimit naftës padyshim do shkaktojë efekte tjera të rëndice për ekonominë dhe për buxhetet familjare. Ndërkohë, mas zgjedhjeve të 14 majit, mbas atij procesi tjetërsimi, manipulimi të votave, të blerjes së zgjedhjeve, kemi vetëm rritje çmimesh edhe taksash. Kemi rritjen e çmimit të referencës banesave, që do të rrisë çmimet banesave dhe të pronave, duke bërë edhe më të pamundur se sa deri tani blerjen e një banese nga një familje e re apo nga çdo qytetar në nevojë. Njëkohësisht, sigurimi detyrueshëm i banesave është një taksë e re dhe arbitrare ndaj qytetarëve që do të rrisë kostot e tyre dhe do të përpiqet
të mbush sa ti të mundur gropat e buxhetit shtetit që janë hapur pa fund për shkak të koncesioneve korruptive të jashtëzakonshme. Ndërkohë, pas disa vitesh, jemi dëshmitar se si harami po kthehet në halal. Për të na treguar që marrëzia, mashtrimi, dyfytyrësia dhe hipokrizia e rilindjes nuk kanë kufi kur bëhet fjala për lek, për të futur duart në xhepat e shqiptarëve në çdo mënyrë edhe të pamoralshme. Dhe ne e dim shumë mirë se çfarë është thënë. Është thënë se marrëzia erdhi fundi, është thënë se qarkullonin mbi 700 milion euro, pikërisht nga ky kryeministër që po i rihap, të cilat financonin sipas tij Lumin dhe ishin veprimtari me burime kriminale dhe pronar me precedent kriminal. Ndërsa tani po i rihap vetëm vetë, që ti kontrolloj totalisht vetë, duke u dhënë klientëve të tij e duke përfituar drejt për drejt nga i sektor ku fitimet llogariten me qindra milion euro në vit, dhe vetëm kaq, po duke shtuar dhe rikthyer rreziqet e mëdha dhe kërcënimet e mëdha sociale për familjet shqiptare, të cilat të gjithë e dim se çfarë tragjedish kanë sjellë në vendin tonë. Sepse ky është modeli i qeverisjes, modeli i drejtimit, modeli i zhvillimit ekonomik, që nuk ka asnjë lidhje me modelin e qëndrueshëm që bazohet tek puna, që bazohet tek prodhimi i vendas, që bazohet tek eksportet, që bazohet tek një rishpërndarje e rritjes ekonomike në interes të gjithë shtresave të shoqërisë. Por sigurisht që kjo situatë tepër kritike nëfton si Parti e Lirisë dhe si opozitë edhe për një organizim shumë më efikas në kushtet e kapjes së shtetit, në kushtet e kapjes së institucioneve, në mënyrë që jo vetëm të kemi një agjend politike gjithnjë më aktive në parlament, në pushtetin vendor dhe kudo, jo vetëm të rrisim kontaktet me gjithë grupet e interesit që po vuajnë pasojat e rënda të kësaj qeverie totalisht të papërgjeshme, këtë e din shumë mirë të gjithë ata që po e psojnë kaq shumë nga kursi tërësisht i pajustifikueshëm i euros dhe lekut, që është një mënyrë e re për të goditur shumicën e popullsisë së vendit, që përfiton nga remitancat që sjellin ta afërmit e tyre në vendin tonë në euro, dhe ekosisht për të goditur edhe të gjithë eksportusit, edhe të gjithë prodhuesit i pjesë e mire cilve kanë falimentuar dhe janë në një rrezikë të tillë. Dhe sigurisht është shumë e rëndësishme të kemi një plan më të qartë për sa i takon organizimit të gjithë strukturave tona anëmbanë vendit dhe koordinimit me të gjithë faktorët e tjerë në nivel kombëtar dhe në nivel lokal, sepse demokracia është pjesëmarrje dhe unë besoj shumë në angazhimin tuaj të gjithë strukturave tona, të cilat do t'i përgjigjen kësaj situate me një ritëm të ri dhe një përgjegjësi të re. Natyrisht është e vështirë të jesh sot opozitar në një vend ku opozita është target i qeverisë, i shtetit, i krimit, por absolutisht që është edhe një mision historik edhe jashtëzakonisht fesnik për çdo qytetar të Shqipërisë i cili nuk i tradhon bindjet e tij dhe i cili nuk pranon një regjim të tillë që kërkon që të zvendësoj lirinë me frikën dhe pasigurinë, që kërkon të shkelmoj çdo ditë interesin publik dhe interesin kombëtar. Dhe unë besoj shumë tek shumica e qytetarëve të vendit tonë që
do të reagojnë me mençurinë dhe guximin e duhur për cilin ne kemi detyrën ton të veçantë për të dëshmuar përgjegjshmërinë dhe vendosmërinë për t'i dhënë drejtimin e duhur kësaj situate. Faleminderit dhe vazhdojmë me çështjet e tjera të rendit ditës. Fjalën e ka Endriti. Mirë, keni ndjekur zotin Meta në mbledhjen e kryesisë së Partisë së Lirisë, është kjo lajmi i fundit, shkëputemi bashkë.